Në hapsirën kushtuar intervistës, ne do të ndalemi në fakt tek turizmi në kushtet e pandemis, por tashmë dhe turizmi në kushtet më të leta, pasi kemi një letësi masash edhe për të folur për këtë qështje, unë kam tëftuar besnik vathin operator turistik. Falim që pranuat ftesën. Falim dirit dhe për josë. Kemi një letësi masash pas pandemis edhe duket që kjo është një oguri mirë për turizmin. Kuptohemi uh, qarë që Shqipëria jo thjesht vetëm tani ka rrët 2-3 muaj që masat janë shumë të letësuara dhe edhe në periud në fundit janë akoma më shumë. Mm -hmm. Masat shtënguse mbetën te për të, të ulta, ka shumë pak kufizime. Me gjitha të turizmi nuk është se vuajti nga masat e brëndshme. Në kushtet kërë Shqipria pati një e dhe një përparim në përmjërsimin e situatës pandemike dhe në e curin e vaksinimit, mm -hmm. problemi mbeti i huaj. Pra problemi mbeti se vëndet e tjera të bashkimit e Europian apo vëndet jeshtë bashkimit e Europian e kishin blokuar situatën brenda vëndit të tyre. pra ndalonin shtetasit e tyre të leviznin drejtë Shqipërisë apo shtetasit shqiptar të lëviznin drejt vendeve të tjera. Duke filluar nga dita hënë mm -hmm. në Mosgaboj ku Bashkimi Europian mori vendimin e shumë pritur për njojen e e, e së Çipris në e, përparimin për situatën e pandemisë e, dhe e shoqëruar kjo me vendimin e Gjermanisë dje dhe mbrëm edhe të Greqisë për hapjen e kofive, mund të themi se situata po ndryshon dhe po ndryshon në mënyrë pozitive. Po ndryshon pasi mos harrojmë që ndërmjet Greqis dhe Shqipëris ka një lëvizje shumë të madhe, një fluks shumë të madhe, e, jo vetëm turizmi direkt në dërkomtarë, si që është zona e Sarandës, që përfiton gati 90% të turizmit nga Korfuzi, <të> por edhe Shqipëria përfiton edhe atë televizje të madhe që ka edhe prej emigrantve shqiptarë që tashme janë naturalizuar dhe që ndrojnë në Greqi, të cilët mund të vinë gjatë periudhës sezonit veror në Shqipëri. E njëta situatë edhe me Gjermanin, që lecohet shumë lëvizja jo vedhë me turizme Gjerman drejtë Shqipëris, por edhe e mira, mira, emigrantëve shqiptarë që jetojnë dhe janë tashmë me pashaport Gjermane dhe mund të vinë në Shqipëri. Pra, turizmi shqiptar fillon me e merë frymë, për herë të parë, në basë marsit të vitit kaluar, duke filluar nga kjo periud që po flasim. Dhe shpresojmë që kjo do tjetë ndoshta hapja, ajo hapja e madhe që do të pasohet edhe nga vëndet e tjera të bashkimit e Europian. Shpresojmë që vëndet e tjera nga java tjetër të marrin të njët vendime. bendime. Të ketë masa më të leta. Uh, sa e vështirë ka qenë për operatorët turistikë uh, situata e pandemisë, pasi uh, ndryshuam krecish mënyrën e jetesis? Uh, duhet të kuptojmë edhe një faktor që nuk ishte në dorën e asë kujtë, përvesë se uh, situata e pandemisë e mbyllit në mënyrë totale, dhe blokoj industrin e turizmit në mënyrë totale në të gjithë botë. Pa tjetër, nuk ishte vetë në shqipë. Ishte, ishte një situatë që kjo industri, që përfshin jo vetëm sektorin e hoteleve, por edhe kompanit aerore, edhe kompanit e transportit turistik me autobuz, edhe me mira, mira vënde pune në këtë sektor që janë të lidhur me industrin e turizmit, i la thoi se pa punë. Ila la po thuj se me, me nivel shumë të ullët e, pune të ardhurësht dhe natyrshëm patje dhe mbyllje e, falimentime e, zvoglime të numërit të punojnësve, kalime të punojnësve nga një sektor në sektorin tjetër dhe ky sektor e, në rang vëndi ka humbur shumë e, mund të thuhet ka humbur edhe në numër punojnësish edhe në kualifikim Por uh, që besojmë, që besojmë mund të rimerët ndoshta për 2-3 vjetë ajo situatë që ka qanë. Shpresojmë që lëvizjet të fillojnë me njëherë, mm -hmm. uh, frika nga pandemija edhe në, uh, në turistët shqiptarë uh, është larguar, uh, dukemi më të qliruar dhe i presjoni i prej uh, më shumë se një viti, i mbyllur për të mos lëvizur për shkak të, të infekcioneve, besoj tash më ka ikur dhe lëvizjat kanë të filluar dhe besoj do të fillojnë të jenë shumë të lira, shumë shpejt. Kemi në fakt një përmërësim situatës, kjo edhe me marjen, me letësimin e masave, por kemi pasur shumë turistë Kosovës edhe të Macedonisë që kanë ardhur Kanë dimuar kjo uh, paka shumë në rrima këmbje në bizneseve? Uh, duhet të themi që uh, vërtet lëvizja e, e turizve nga Kosova dhe Macedonia e Veriut ka vazhduar edhe gjatë kohës e pandemijës. Por, uh -huh. pandemija nuk është se uh, blokoj thjeshtë kufit, por blokoj edhe fri, me frikën për të mos uhtuar, uh, blokoj edhe njerëzit që të mos nëndërmerni shumë lëvizje jashtë vëndit të tyre të banimit. Pra, pavarësi se ne ishim vëndi hapur, jo vetëm për turistët nga Kosova, por Shqipëria ka qene hapur dhe nuk ka blokuar turistët nga asë një vënd. Por ishin ato vënde... Ishin vënde e tjera që, kishin, tjera që, që kishin blokuar, ta. ose ishte edhe frika i njerëzve për të lëvizur që i blokon të ata. Ne mund të themi rastin që nga Kosova që ju përmëndët, vitin e kaluar kanë lëvizur, kanë ardhur drejt Shqipëris 20% më pak se sa në vitin 2019, pavarësisht se nga Kosova nuk mund të shkonin në asë një vënd tjetër përvese në Shqipëri. Pra, nuk është se erdhën më shumë me qënë se nuk kishin se ku të shkonin. Erdhën më pak se sa gjvinin në vitet normale. Pra, vërtet, turizmi pati një mundësi që të shryzoj edhe turizmin e brëndshëm apo turizmin e vëndeve për rreth. Por, ishte e pa pasi duhet të themi që Shqipëria tërë strukturën e industrisë së turizmit nuk e ka të ndërtuar për të jetuar dhe për të mbjetuar vetëm me turizmin e brëndshëm apo turizmin e Kosovës. Sepse janë me cindra e mira të punësuar që punojnë vetëm e vetëm me të huaj apo ka dhe qytete për shumë mund të marim qytetin e Tiranës mm -hmm. hotelet në Tiranë që janë hotelet qyteti që punojnë uh, me turizmin e kongreseve, konferencave, takimeve e tureve në përqytet uh, në, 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 në Shqipëri kanë qënë dhe kanë qënë në bjullur ma dhe një pjesë në bjullur në aktivitetin dhe akoma nuk janë hapur presin atë hapjen e madhe që do të ndodhë pra mm -hmm. turizmi ishte dhe pësoj goditjen e plot, pavarësisht të ndonjë pjese të, të hoteleve që uh, kishin mundësi që të mbjetonin edhe përshkak të levizjeve brënda vëndit apo edhe të Kosovës. Po në total ishte e goditor. Ne shpresojmë që turizmi tashmë uh, të sho vetëm për para, me hapjen e re njerëzit uh, kanë filluar të ndihen, kanë filluar edhe të kërkojnë të prenotojnë, Uhum. pasi, si shtash, Greqia u hap, shpresojmë që të dëgjojmë lajme të tjera shumë më të mira, edhe për hapje e vendeve të tjera, që të fillojnë edhe turet, edhe levizjet, eskursionet që bëjnë shqiptarët në të gjithë Europën, me autobuz, apo me fluturime, me avion. A janë të përgaditura operatorët turistik të për masat se, pa se kemi letësim të masave, sërish ka regula strikte që duhet të të ndiqen, pasi të jemi realist, COVID-19 nuk është se ka ikur. Shiko, uh, ne uh, në dy plane jemi të përgatitur. Mm -hmm. Se pari, ne jemi të përgatitur që kur ndërprem se e ndërprem punën kur ishim të gacëm dhe kishim filluar. pra ishte një pun, një aktivitet në, në kryerje. Dhe e dyta, pandemija në mësoj që ka shtërngime shumë, shumë të më dha, që që Ato masa që kanë ngelur janë të papërfilsme në krasim me, me punën apo aktivitetin që u munduam të zhvillojmë edhe në kushtet e shtëngimeve të mëdha. Uh... Masat që qeveria mori ndaj operatorve turistika, ishin të knashme për të kaluar edhe operatorit turistik dheri diku atë ngërëqin ekonomik që kryoj pandemija? Uh, masat që mori qeveria shqiptare ishin të pamjaftushme ose ishin zero në raport me nevojat dhe uh, ndoshta edhe me mundësit që mund të kishtë qeveria për të ndimuar këtë sektorë. Mm -hmm. Uh, Unë di mua vetëm uh, në paketën e parë për një periud, një muaj, gjysë dy muaj, ajo paga e luftës e famshme, mm -hmm. uh, për uh, asë një lujndime tjetër nuk u dha pavarësisht uh, vendimeve të ndryshmet të cilët uh, vërtet donin të ndimonin uh, bizneset e prekura, por që në realitet nuk u ndimuan pasi u lan shumë vendime në dorë të bankave të cilat i kishin klasifikuar bizneset e turizmit jashtë mundësis dhe me risk shumë të madhë për të ndimuar. Që parë duhet ishte bërë më mirë të pakëtën që dhe bizneset të kishin... Së pari që të kredia sovrane nuk ishte pse të lehej në dorë të bankave. Mm -hmm. Ishte ndim që qeveria shqiptare e dha për bizneset e dëmtuara dhe nuk ishte pse të ja ulen të vendim marjen atyre të cilët të kanë kriterit e tyre normale në bankat e para. E dyta, jo thjesht vetëm me kredi sovrane apo kredi të tjera, por mund të ishin dhënë edhe ndima për pagat, ndima për siguracionet e punojnësve të cilët duhej të mbajshin në punë, mund të ishin dhënë edhe grante, mm -hmm. sepse ishte dhe është një biznes i cili i siel të ardhur e ekonomisë, dhe underpre aktiviteti për më shumë se sa një vit 3-4 muaj. Aktivitet i cili vërtet por i filon, por e pësoj goditjen dhe do t'i duhet 2-3 vjetë që të marri vetën dhe të këthehet në gjendin e më parshme. A i trombe në operatorit turistik një valet dyt të dytë të Covid-19, në fakt kemi Portugalin me masa të jetë të shtërnguese, përshkak se në vënd pak të në vëndet, uh, huaja qarkullon një virus i ri. Uh, të rëmë me daje, a janë të përgatitur? Uh, këtu unë do të mgullja këmë që uh, qeveria shqiptare duhet vazhdoj uh, me këmgullja dhe me forcë vaksinimin e popullësis uh, me ritmet që e filoj, jo me ritmet e tanishme, pra me ritmet e para të muajve uh, shkurt, mm -hmm. mars, pril, dhe jo me ritmet e tanishme vaksinimit duhet vazhdoj për të rritur shkallën e vaksinimit të popullësis në masë shumë të madhe me qëllim që ajo arritje në dhe ky sukses që kam rritur Shqipëria që të jetë në listën e vëndeve e shile në 12 vëndet në, në botë, ky arritje rëzohet shumë shpet me këthimet pas, nëse nuk vazhdohet me, me vaksinimin e më të ishëm të popullësis. Duhet të e, këmgullet për, për të vazhduar vaksinimin. Vaksinimi është e vetëmja mënyrë që do të nëmbroj pavarësisht se e, ndoshta në këtë situatë në ka siel edhe një farë e, imuniteti natural për shkak të përhapjës së sëmundjes. Por, vaksinimi duhet të në garantoj mos këthimin prapa në, në situatë një situatë këthimi dhe ishte shumë, shumë e rëndë për industri e turizmit, pasi një goditje dytë, e dytë është e papërbalushme. Nuk kërë nuk kërë nuk kërë një goditje e dytë e rëzën përfundimisht për tokë, knock down. <laughs> A kërë një plan për ngritjen e bizneseve, për shka këse pandemian, sigurisht shka goditur rëndë? Shiko, besoj që gjdo biznese është e, e, e ka tashme të qartë situatën për rinjëritje, qoftë në mardhënjët e tyre që kanë operatorë turistik me operatorë e huaj, qoftë me në mardhënjët apo në në mardhënjët me shqitjet që organizojnë në klientelen e huaj apo vëndase. Jemi të përgatitur, presim vetëm atë dritën jeshile të hapur nga shumë vënde u hap nga Gjermania Greqia, shpresojmë hapjen e plot që puna të filloj. E ndërë fakt nuk është hapur Greqia, kemi një njoftim nga Ministria uh, e Jashtme që uh, do të hapeshin kufit, po në fakt gjë ditës sot me ende nuk ka pasur levizin e një, uh, por rëmë që si ruatë të ndërshohi. Shiko, me është dhe njoftimi i fundin tje, uh, më datën 28 qërëshor, hiqet edhe kuota, pra nëse në brënda këtyre ditve, Deri më datë 28 uh, është hequr uh, uh, detyrimi për të uftuar vetëm me dokumenta qëndrimi në Greqi, pra deri më sot mund të uftuar edhe me pasaport pa, pasur dokumenta qëndrimi, por është brenda numri të kotave, si që 400 në një kufi, 1500 apo diku 700. Ndërsa, mas datës 28 qërëshorë, dhe vendimi është për fundimtarë të pakën si që unjoftua edhe nga edhe media greke, edhe nga ambasada jonë në Greqi, mm -hmm. shpresojmë të mos ketë këti mbrapa edhe këti vendimi. Jo, nuk besoj për pak të ndërë në këto momente, nuk është se kemi pasur uh, një zbatim uh, të këti planin, pasi në fakt uh, grupi gjërimi të Ranius ka qenë në pikën kufitare dhe ka pasur raste gjata në kufi. Uh, është normale, nuk ka qenë njoftimi që u thtohet pa kota. Njoftimi u dha. Janë lejuar vetëm 400 janë persona, lejuar janë lejuar janë vetëm kotat. Pra, brenda kotave dhe duke marrë atë lejen e për të qenë brenda numrit, do u thtoi dhe u thtohet. Të mm -hmm. paktën kjo është njoftuar dje. Nuk ka qenë njoftim që o burra nisuni se u hap kofiri, të nisemi kusht mundet. Kuptohet mund të ketë radhën në qofse ka një lëvizje të pa konfirmua mërë para brenda nëmit të lejuar. Uh, Thamë pak më parë që pandemia nuk është lërguar në vëndet e thjera uh, rizikon për një virus të ri që po qerkulon. Uh, Masat janë shumë të rëndësishme, zbatimi i disa masave që Ministrija e Shëndetsis janë shumë të rëndësishme. A janë përgatitur të gjithë bizneset në zbatimin e këtyre masave dhe si po respektohen masat? Pasi dim që edhe, edhe vetë ne jemi ndo të pa përgjeqëm. Shiko, vërtet akoma janë disa masat të cilat në pjesën më të madhe nuk janë zbatuar dhe nuk po zbatohen, por rezultatet që shohim mm -hmm. në infekcione nuk po rriten pavarësisht shkelje së këtyre masave. Kjo është lajmim shumë i mirë. Pra kjo është lajmim ndoshta më i mirë. E vetë gjë për atë në cilën unë do të theksoja, është që vërtet Shqipria ka hapur kufind për gjdo qytetar të huaj nga cili do vënd qoftë. Ndoshta do të duhet kryohet edhe nga institucionet shëndetësore të Shqipëris, disa lista vëndësht të kuqe, ku uh, eksiston në lethemi variantet e virusit uh, COVID-Delta, e eti tjetër, uh, në Indi, apo Pakistan, apo në një vënd tjetër, me qëllim kufizimin e plot dhe ruajtjen e ati suksesi që ka rritur Shqipëria. Pra një listë të kuqe, nuk po themi uh, portokallje e shile, por një listë të kuqe të vëndeve që kanë infekcionet e larta. Pasi, si, si që shikohen disa vënde, pavarësi se kanë vakcinim shumë të lartë se ne, ato vazhdojnë të mbajnë në lista vëndesh të kuqje, portokalli dhe jeshile. A shë rezikë në fakt se do kemi shumë të huaj që do të vinë në Shqipërije dhe për shkak edhe të njitje së virusit COVID-19, do të kemi frikë? ta që këtu mund përgjigjëm si qytetarë, si qytetarë, <laughs> si do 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 ruaj masat. Por e, vetë rezultatet që që shohim që sinqerisht as një infekcion në, në mënyrë të rritur me gjithë këtë heqje të, të me një të gjdo mm -hmm. kufizimi praktik, jo nga ana e qeveris, jo nga ana e komitetit, po është heqju po thuj se gjdo kufizim në Shqipëri, dhe asë një ndryshim në infekcione. Nuk besoj se do të ketë uh, sielje të infekcioneve nga Covid-i i njohur tashme, mm -hmm. se që mund të dalë nesër, le të shpresojmë ta. dhe le të besojmë që nuk do të ketë më. Pra, operatorët turistik janë gati për të njësër punën? Ne ishim gati dhe vetëm këtë dritë prisnim dhe presim akoma dhe nga vëndet e tjera. E në fakturojmë që masat të, të letësohen edhe më tepër dhe biznesi të ringrihet për shkak të krizës që, uh, që, kaluan, që, që për kaloi, kështu që urojmë më të mirën, të falenderoj që ishe me mua në studio. Ju falenderoj dhe unë ftesën.